Shkon një katunar në Pejë me ble një jargon. Edhe pa enët nëpër dugan, atëherë ka pas shumë dugan që kanë punu jargona në Pejë. Po, ish konë kogja i gatë. E nuk gjojke kërkun jargon të madh. Një kur hini dhe i dugan që atje, pi thot atij duganxhisë puna marë, marë, pas, tha, a ki jargon, tha të madh. Tha, po, po, more, kam jargona, tha, të lyfare. Edhe shkoj, e mur një jargon e pe mat me atë metrën e drunit, si letv, atje e mati edhe e pruni, që e tha që kjo është ma i madhi. Tha, po kisha pas qef me mat. Ani vlla, tha, bjer, në dugan, ra, ja qiti jargonin, e kamtë i dulën për te jargoni. Ja, vallaj, tha, koka i shkurt, tha. Tha, ti vlla, pe don për gjallë a për dekun? Jo, mër, tha, për gjallë. E me atë letvën që me atë metën që e pat në dorë, kop, kop, i ra komve, t'i rrudhi kamtë, a i shtin në jargon, tha. Që e vlla, tha, i gjalli rrudhet pak?